Kemi telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Përshëndet. Edhe juve. Om fal, me të përshëndet një që kje dhe ditë lindjen, po dhe me të përësit me ma gjithë një nukse për vlo. Me ta gjithë sa vjetë i ko? Vlo i ko 57 vjetë. E qka u boa, i ka deka, qka u bo me to? I ka dhe gruja, i ka 3.000, thmija ju ka në rritë, i ka ljumë dhe zhë gjasit të rritëshëm, nuk kone bëj veç për shpi. E do në grunë më konë puna, më pas gruja kera, banesa, qësh i ki kërkesat? Ja, banë shpi në koshë shumë të mirë, të re se ka maru se apoteke, ma qika dhe i puna qika dhe konë shkullë dhe i punanë. Djelë t'i punojnë, vetë punojnë, po... Valaj e kom një përdore që ka banesën, mi disi shtogut e ka kerin e mirë, e tutna nuk i vjenë, bratë, jenë katon të jo? Jo, jo, në vështre, nuk në katon për vështre. Në qyteta? Në qyteta, në vështre, po këpë i thmi vesë zdohet. Ko qef me gjithë një rëpë që përshtotet edhe me thmi se i dhime thmija mas ju ka dikna në vetë. Ja, valla, nuk e hana jo, nuk vjenë atje. So, betë fort, kush në dyjesë ko, banesën, kirin, të matë mirat e zotit. E kanë lutë, e kanë lutë për me marë që shtu aqek, po këpë i thmi vesë zdohet të bëllu ka... E, valla, ka gabu mas e kanë lutë që se ka marë. Ja, Allah, jesë për thmive zdo se i dhimën thmija. Haj, me det, haj. E so pare mi apte, mi a gjeti nusë une? Qështë të shpën një është bëllë? Ja, ja, për dej që ta shumë njeve mirë bëllë, ta shkur ti përmena parët, shpën një është. Falë, falë se së gollë, falë. So pare mi apë? So i lypte? Pa i valoj, bile një 5.000. E jela për 5.000 qërë se sa ka të budolës është. Ja, ja, nuk ka lidhë qërë sa ka të budolës, ashtu mi adhën 50.000 të mërkush, po me ta gjeti nusë, me ta bora hatë. Ja, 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 e për 5.000 linë vend qërët atë. A një sopë me jepë, hajtë. Ke blinë këme pore. Si jo mërë me blinë, po më në qarosë. Po me qarës, flasën me vdo edhe të kazoj, po nuk kep këpore se në shërë, shpine mire ko, tonin e për puna, për i vynire me posën shpe. E vëlla, ko ka me të po martu pra? E vëlla, me lutë pelusën ka mas, po pelusën në do pëthmi, kjo pëthmi me zdoj. Qërë që aty ku pelusën dhe të hanë, që aty mështi shkopet, hajt, pazarit parë, mësi ik? E nërë të dho, unë e për i veti. Sa me jepë? 200 euro. 200 euro? Pa. Hadë të rritë nëra të shtofë bërëqiti. Pali me nëjërë, së dhe ti të rritë nëjërë. Dëqin euro i nëzera, po ku me gjithë njëse në tash. Hetë kesh më në thiri njëse, e më thonë unë e për marë, e ti e pjedhune 200 euro. Hai, zotto, zotto, zotto.